prej 4 ditësh, forcat e ndërhyrjes së shpejtë janë duke ushtruar kontrole të vazhdueshme në territorin e Vlorës, teksa ende nuk dihet nëse ka një objektiv të caktuar apo kemi të bëjmë me kontrole rutinë ose në bazë të informacioneve që kanë këto struktura. Lidhemi me Edi Rucin për më shumë detaje. Edi, përshëndetje. Ju përshëndes, Klodi. Është hera e parë, ndoshta në vitet e fundit, që forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por edhe forcat Renea të jenë në mbështetje të policisë e Vlorës prej një numri kaq të madh ditësh, prej 4 ditësh, duke filluar nga mbrëmja e së premtes në krejë energjisë territorit, jo vetëm të bashkisë e Vlorës, por edhe njësive administrative, madje edhe bashkisë së Lenicës dhe Imarës. Në fokus, le themi, të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, por edhe forcave Renea, kanë qenë kryesisht zonat e riskut, ato të cilat janë kontrolluar më tepër. Zona në periferi të qytetit e Vlorës, në afërsi të pyllit të Sodës, apo zona në lagje të ndryshme të qytetit, ku të paktën nga burimet e policisë e Vlorës ka patur informacione se mund të ishin mjediset e përshtatshme për eksponent të krimit, por gjithashtu edhe për shtëpi bari. Ka pasur kontrole gjithashtu në disa banesa të dyshuar, le të themi, si shtëpi bari për shkak të konsumit të lartë të energjisë elektrike. Gjithashtu nga burimet e policisë e Vlorës së mëngjesin e sotëm është mësuar se ka pasur kontrole edhe në njësinë administrative të Llakatundit ku ndodhe momentalisht, por ende në për këto kontrole nuk ka asnjë informacion eksakt për momentin nëse çfarë ka arritur policia e Vlorës të zbulojë apo dhe nëse do të kemi persona të arrestuar ose jo. Policia tregohet e rezervuar në dhënien e informacioneve rreth pyetjes nëse ka një person të vetëm për të cilin po kontrollohet, pasi kontrollet në gjithë territorin e Vlorës prej 4 ditësh nuk ka ndodhur më parë, të paktën mund të ketë ndodhur për një apo 2 ditë maksimumi, por jo për 4 ditë me radhë. Mbrëmjen e djeshme, forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë qenë pikërisht në rreth rrotullimin e Nartës, në hyrjet të qytetit të Vlorës dhe janë ndalur një numër i lartë i automjeteve të cilët kanë thyer kodin rrugor. Kanë qenë kryesisht kontrolli në automjete të shtrenjta, janë kontrolluar automjetet, ato të dyshuara, por edhe drejtuesit e tyre janë ndjerë nga makina për të kontrolluar nëse posedonin armë apo dhe lëndë narkotike. Mësohet gjithashtu që ka pasur kontrolle edhe në bashkinë e Selenicës, si zona me riskun më të lartë për kultivimin e lëndëve narkotike, kanë kryer kontrolle jo vetëm në brendësi të territorit të Selenicës, por edhe në brendësi të pyjeve apo zonave të fshetat të cilat mund të përdoreshin ose janë përdorur më parë, le themi, për kultivim të lëndëve narkotike. Të paktën nga komunikata zyrtare të policisë së Vlorës deri më tani në bazë të këtyre kontrolleve duke filluar nga e premtja dhe deri sot janë 3 persona të arrestuar. Janë persona të cilët janë arrestuar, le të themi, për posedim të lëndëve narkotike apo kultivim të këtyre të fundit. Gjithashtu janë shoqëruar në komisariat një numër i madh drejtuesish automjetesh, të cilët kanë drejtuar automjetin në gjendje të dehur ose nuk kanë zbaktuar kodin rrugor. Por në sajt të kontrolleve deri më tani nuk kemi, le të themi, një person, një figurë të njohur për policinë i cili të jetë arrestuar apo nëse do të apo një operacion, le të themi, i cili vërtet mund të përbëjë rezultat në sajt edhe të kontrolleve. Presim dërkohë informacione të mëtejshme për të mësuar ndoshta edhe më tepër në minuta në vijim me policinë e qarkut.